Surja El Mudethir Mekase 56 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit O ti imbështjel O Muhammed Qohu dhe paralaj mëro Zotin tëndë madhëroje. Pet ka të tua pastroj dhe largohu nga ndyrësia adhurimi i idhujve. Mos jeb gjë me synimin që të marrësh më shumë dhe për hirtë të zotit të duro, se kur të fryhet në surë, Ajo do të jetë një ditë e rënd Për jo besimtarët Nuk do të jetë As pak e lehtë më lër vetëm të merre me atë që e krijova dhe i dhash pasuri të pamat e djem pran vetes un i ja bëra kamjen të lehtë e të shtruar e megjithatë ai lakmon që ti jap më tepër jo kurse si vërtet ai i mohoi me kryen e çsi shpalljet tona prandaj un do të ngarkoj atë me dënime të rënda A i mendoj dhe kurdisi kunder kuranit Dhe qoft malkuar si kurdisi Dhe sërish qoft malkuar si kurdisi Pasta i vështroj rreth vetes Mblodhi vetullat e uvrejt Pasta i u këthyve i kapardisur dhe tha Ky kuran nuk është gjë tjetër Vecë se magji e trashëguar. Këto janë vetëm fjal të një vdekatari. Do t'ahedh në sekar, gjenem. E si mund t'adishti t'amam se qfar është sekari, zjarri përvëllues. A i nuk lë gjë dhe nuk ursen as gjë. Lëkurat i shkrumbon. A ti i rinëroje nëntë mëdhjet e njëj. Ne kemi bërë rojtar të zjarrit, Vetëm engjit dhe numrin e tyre e kemi bërë sprov objekt polemikash për jo besimtarët, me qëllim që të binden ata që u është dhenë libri, e të ushtohet besimi atyre që besojnë, që të mos dyshojnë ata që u është dhenë libri dhe besimtarët e vërtet, dhe që të thonë ata që kanë së mundje në dyshimit në zemër dhe mos besimtarët qka dashur të thot Allahu me këtë shembul. Kështu, Allahu lë në humbje atë që do, dhe qonë në rrugë të drejt atë që do. As kusht tjetër përveçti nuk e di numrin e ushtërisë së Zotit tënd. Ky është vetëm një përkujtes për njerëzit. Kur sesi betohem për hanën për natën që largohet e për agimin që zbardhëllon se a i, gjehenemi, është vërtet një nga fatkeqësit më të mëdha para lajmërim për njerëzit. Për ata nga ju që dëshirojnë të ecin për para me vepra të mira, ose të kthehen mbrapsht me vepra të këqija. Çdo njeri është peng i veprave të veta përveç njerëzve të krahu të djaftë, të cilët në kopshtin e gjenetit, pyesin njëri tjetrin për keqë bërësit. Qfar ju ka siel në sekar? Ata do të përgjigjen. Nuk ishim nga ata që falnin namaz dhe as prej atyre që ju shqenin të varë frit. Ne lëshoheshim në bisedet të kota me lafazanët dhe mohonim ditën e logarisë, derisa na erdhi vdekja. Prandaj, Kur farë dërmjetësimi i cilit do ndërmjetësuesi, nuk do t'indimoj ata. Atëherë, përse shmangen ata nga këshilimi, si kur të ishin gomer të egrë e të frikësuar, që ikin prej luanit? Vërtet, që do njëri prej tyre, kërkon që t'i jepen shkrimet të hapura nga zoti. Kur se si, pasi ata nuk i frikësohen jetës tjetër. Në të vërtet, ky Kur'an është këshill. Prandaj, kush të doj, let të ia vër veshin. Por ati ia vën veshin vetëm ata që do Allahu. Vetëm ai është i denjë për të pasur frikë, dhe vetëm ai është i denjë për të falur